Si rrumi, si rri miruci Uhrzeiger rogert padroni. Po ti pa ne flet tash. Tani pa ne flet. Tash je rri urti. Se t'ja urdha e. Po ti nuk pa. Thotë ai mbyll gojën se gojën. Kur thotë ai fal të flasësh ti, ngjore. Ai shef fytyrën tënde sa i egër je më. Kushtar. Edhe sa kërcënues je, Po, shizi. Di që kërcënuar nga unë. O dhunus. O dhunus, po je dhunus po. Po si më fytyrën, si e kam shoh, si e kam shoh. Shoh dhunus. O shoh. Po nuk t'rravër e çalli kere, po shi ço dhunus. Shi arma. Shi arma. Ti s'ke shoh të Shi arma. Shi arma. Isha dhunus pra. Isha dhunus. A isha dhunus ere. A isha dhunus. O më në më na bëj presion ere se do të bëj flokët ere. O xhaxhi mirë. O xhaxhi mirë. Çfarë problemi ke? Shira. O xhaxhi mirë, po ç'ke që fikson? Si e ke hallin? Po ç'ke që fikson? Po do vish prap, do vish prap të thosh, hajde prap. Po godol. Hajde, Aman ere më na bëj si forte se në zirrin kamera. Rikallini, o rikallini. Aman ere se në zirrin kamera. Rikallini. O ushtar. Ja i jeti. O mirë ushtar. 27 vjet artist edhe bësh ushtar në Big Brother, imagjino. Imagjino çfarë niveli ke shku. Çfarë niveli ke shku, imagjino. Po nuk të lartëson për të ul. Ke marru punë si njeri. Bukur. Si njeri ke marru punë. A kisha marru punë si njeri? Ke marru punë. A ka marru punë? Ke marru punë. Pse s'më zgjodhi kjo? Ke marru punë. Kjo e dashura jote. Po se ke marru punë pra, pse? Po pra, me që Pse ka me marru dhanë punë, ty pse nuk më kënaqësinë? zgjodhi? Pse nuk më Kënaqësinë, zgjodhi pse me për ta dhanë finale? ty? Pse? Pse me ta keni dhanë? frikë? Po po ta kthej përgjigjen Keni ere. frikë, Thjesht keni ty s'pëlqen frikë, edhe ti përgjigja. edhe ajo. Po e ty s'pëlqen Edhe përgjigja, ti. prandaj e gravohesh. Po Jo, ç'ke, jo, nuk ore ka kur grabohet, një s'ke pëlqen A finalisti grabohet ti? parë. Lutju grabohet ti, Zotin, jo. lutju Zotin që t'jesh finalist, se i Po pari pse se qesh? e shkuar. A e di pse qesh, po? Pse? Se Pse? s'ke Ja çfarë pra, bën që prandaj tjetër, nuk zgjodhi, ja, që të Se je reagosh i kështu. shëmtuar. Që të reagosh Je i kështu. shëmtuar, Kush dhe e? flet fjalë Që si ka shëmtuar. bajoni ju A bote, o kupton? budalla. A kupton? Si si m'ka Po vetëm bajoni, Joni mund të ju të bëjë bote. bukur se vetë si je. Ju bote. Vetë si je. Kaq ke ti. Po ç'a të bëj s'kam S'ke një asnjë gjë bukur. tjetër këtu. Po s'jam i bukur S'ke, ç'a të po bëj. unë nuk ta thash për Ç'a të pamjen e bëj, jashtme, jo. ç'a të bëj? Po ta thash për pamjen e Mirë që jashtme, je ta ti ka bukur. fal Zoti. Mirë që je ti bukur. Po thash për gjë tjetër. O i bukur im ti. Ta thash për gjë tjetër, O i po ti se lezetshëm, kupton, pse o i je i shëmtuar. lezetshëm. Se Je si ti e lezetshëm. bukuron njeriu. O, Po. E ke pas janë Po, po. O, Sjellja jote, po shi, shi po, vetë ta. si e ke vetë. Po shi më si e ke vetë, shi. A deliron Shi si e burri ke vetë, 50 vjeç si puna jote. Shi si e ke vetë. Je duke deliruar. A she, edhe 50 si vjeç, sillesh, delirim. edhe para të dashurës. Shi si sillesh. Ore Lenamere. Jo më unë s'le nam, Le nam, nam le ti. le nam. Si sillesh ti, ja. Shi si e ke sjelljen, e kupton? 47 vjeçe. Po 47 më Qetësohet që i ke janë. bërë. Po nuk Tregoj 47 që ke jam, nuk kam çfarë dukate, bëj. burr. A ka Sillu ndonjë mirë problem? se le nam, A burr. ka probleme që Se le nam. 47? O ka pak ti ku të nxjerr, ti ku Ore, roger. ore 47 jam, a ka ndonjë problem? Ore mirë. Ore, a ka problem, një sekond. Moshe A ka tate, problem? me Po këtë lloj 47 karakteri jam. është problem. Jo, më jam Me këtë lloj 47. karakteri është Po problem. nuk e vlerëson Po, po, ti po, më vlla. viktimë për Po mos se se vlerëson Lena, ti. o, budalla. Po ti ke Se mbaruar, çopi vlla, se njerëzit, s'ke. Ore, s'ke argument tjetër, je 47 vjeç. 47 jam, ore. Ky shketi viktimizohet për moshën. Shi, shi viktimizohet, po baj për nom ti, mor, jo unë. Po mirë, s'po të çaj. Ai 47. As po më shan. Po ai 47. Po qa po, po qa po vlerëson? Ore ta di. A është mirë apo është keq Ai mo? 47. ore. A është mirë apo është keq? 47 unë jam 29. Bukur. Çalli ke tash. Bukur pra. Sa jam, sa jam, sa jam. 47 pra, ai A është 47. mirë apo keq? Mirë apo keq? Po. I përshtatet formatit tatë pra. Po, pra, është Ai mirë sa apo duhet keq? jesh. Për karakterin që ke, Po, nuk është- përfaqëson moshën që ke. Bravo. Që do me thënë, Kaq. është mirë apo keq, ma po të pyes. Je i marume pra. Pra, pra, jam i marum, apo Po. jo? Është keq. Por je i marum se je ti. O zotri, Se a është keq që je 47 vjeç? Jo, je 47 vjeç. E pra, si e përgjigje dot pra? Po e përgjigje ta thashë, po Po, ty pra, s'pëlqen ma je, përgjigjet e mi. a është mirë apo keq që je 47? Si qesh? Urdha. Po çfarë ti bëj Pra, një burri pra, si puna çfarë jote them që unë? pa viktimë. Po çfarë po çfarë viktime më valla? Ore s'bëj mu viktim, po mu viktimizon ti. Po ti se kupton. Po po viktimizon. Po si pra? Po si po të viktimizoj unë? Si? Po çfarë po të bëj unë? Ja pas se po më thuj je 47. Po je 47. Po pra, a është mirë apo keq, po të pyes. O e gjithë S'ke, shkojmë pra, nuk ke. moshtate. O, vlla, nuk ke argument, Po o, kur nuk vlla. do kemi këtë lloj Nuk ke karakteri dhe argument, këtë o, vlla. lloj sjellje Kështu që s'ke argument. Dhe kemi shumë atë Edhe jo mirë. vetëm kaq, që s'ke argument, po je edhe i parespektueshëm, Po, mos se e nuk i le këta djem që të marrën punën. Po, çka A ke? kupton? Po, je ti që Trego qosh për ty, jam, o zotri. jam, po, po. Trego Po, çka për ke, ty. unë aty se ke Trego marrë se frikë. sa i marrun pa Ore, edukat je. E ke marrë Je i pa edukat, a merr vesh? Unë se një namer. Po pra po, do ulem unë. Po, çfarë Ore ti bëj zotri, do këtij, ulem unë, mor, do ulem unë. Po, ulu pra. Po je i pa edukat, Ulu, a pra, kupton? A merr vesh çfarë po them, mor? Je i pa Ore, edukat, ore, ulu, sepse se nuk i një le këta djem të bëjnë punën e tyre. Unë se po të pret jonin kamerë. Po pra po, po Ulu, duhet pra. të pushosh Ore, ti, nuk ftoh. se je i ndyrë, Flasim me mua. je i ndyrë, Po e pse kupton? jam i ndyrë? Je i Pse? ndyrë, Pse je jam i ndyrë? ofendus, Ja, je ja. ofendus, je ofendus. Je ofendus, o vlla. Je dhe, po, po pra, je dhe pa edukatë. Po ta them prap, edhe je i ulët. Po pse? Sepse duhet t'i lesh të tjerët që të merren me mua, pra. Po atyre? Po po kujt me i flet, po flet mu. A do përgjigje? A do përgjigje? Pis, pis djalë. Ti e bën po ti e flerë, ti e flerë. Ik atë shpejt. Ik vrap, vrap, vrap. Ec. Po ç'ke gja. Pis djalë. Po çka ke, o mirë. Po je pis djalë. Po pra. qetësore. Ik atje, po ti. E ke marrë me frikë. E ke marrë me frikë, po çka ke? Po për çka kam frikë, ma thuaj? Për çka kam frikë? E ke marrë me frikë, po. Për çka kam frikë? Për çka po më thuaj? Për çka? Për çka tani? Hajde dil jashtë pa Për çka kam frikë, ma thuaj? Dil jashtë se ka punë të bëjë akte do Vajza më e edukuar e Big Brother VIP Albania. Hajde me dal jashtë. Ja kush. Bra. Bra jashtë, e ke urdhër nga vllai i madh. Hajde. Kush po të ty? Dëgjoj, je shumë. Sekretar Je shumë, hajde, hajde, palaço, prap jashtë. Jashtë palaço. Palaço prap jashtë. Ke urdhër. Ke urdhër. Hajde. Hajde dil. E, more zemër të tërë padroni. More zemër të tërë padroni. Rima, rima. Hajde, më gangster, hajde, ri. Ate, kur të rasin trafikin. Hajde, hajde, sa po the? Sa po the, hajde. Shi, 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 ik, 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 gjej kocka tjetër kun. Ja, po e ke, ik, gjej kocka tjetër kun. Ik, gjej kocka tjetër kun. U mërzit.